Sekretari i Partisë Demokratike të Fierit, ju prezantoj edhe kështu? Mund të quash si dësh. Si thua zoti Baçi dhe kaq mjafton. Si tha? Edhe zoti Baçi kaq mjafton. Unë ju tras në pozicionin tuaj politik, por që sigurisht emri ka shumë rëndësi sepse jeni ju vet këtu. Pyetja ime është shumë e drejtë për drejtë. Do të jeni tek Kuvendi Kombëtar i 19-ditor? Kjo pyetje s'ka nevojë për përgjigje fare, absolutisht që do të jem tek Kuvendi Kombëtar, madje jo vetëm, por me 500 delegat të degës fierit, që tashmë kanë konfirmuar me firma në formularin e tyre pjesëmarrjen në këtë kuvend dhe pjesëmarrje të ndërgjeshme dhe të përgjeshme. Për arsye se kanë qenë vetë delegatët e fierit, vetë drejtues të strukturave që kanë organizuar në një kohë rekord, do ta quaja, ndër degët e para në gjithë Republikën që kanë dorëzuar formularët mbi rreth 90% të delegatëve për të qenë pjesëtar të kuvendit. Duket që delegatët e tjerët kishin qenë më të padëruarit, po thoni, për këtë lloj hapi që po ndërmerret në brenda strukturave të Partisë Demokratike? Mbase jo më të padëruarit, për arsye se unë mendoj që në përqindje shumë të lartë të gjithë të padëruar janë për një kuvend të Partisë Demokratike, për një kuvend pavarësisht se quhet kuvend i jashtëzakonshëm, se është kuvend i jashtëzakonshëm, po një kuvend i domosdoshëm, do ta quaja, për arsye se kuvendi i parë ishte një formalitet që është bërë, një kuvend që u bën në një kohë të shkurtër. Gjatë strukturat u votua, keni votuar dhe juve? Absolutisht jam dakord me atë që thoni juve, madje për disa veprime që kemi bërë aty në kuvend, mua e kam thënë edhe në prononcime të tjera, personalisht më duhet kërkoj edhe ndjesë për të votuarit kemi bërë pa parë se çfarë kemi votuar, në një kuvend të organizuar në një mënyrë shumë të shpejt, pa pasur kohë analize. Votimi që bën parlament për reformën në drejtësi, 140 vota, 80% e deputetëve se kanë lexuar. Ishte një tjetër gjë ajo, domethënë s'mund të bësh paralelizëm midis kuvendit të partisë dhe një kuvend të parlamentit, është një tjetër gjë, unë flas për kuvendin e Partisë Demokratike, absolutisht kjo që them është e vërtet. Edhe unë hyjte ata që nuk kisha për statutin dhe tek nenet që miratoheshin, absolutisht votimi ishte krejt formal. Për arsye se nuk je shpërndar as për statuti, absolutisht as njëse kishte një uri dhe u votuan dhe do thosha u pika në statut që vërtet janë të çuditshme për ata që për mua për shembull që i votova. Dhe kjo ishte për të ardhur keq.